Mirë se erdhët në imazhin e ditës të nderuar shikues, këta janë kryetitujt për sot. Vendosë ZRE-ja nga nesër hyjnë në fuqi tarifat e reja të energjisë elektrike. Qytetarët me mbi 800 MW shpenzime do të paguajnë më shumë. Opozita kundërshton në vendimin e zyrës regulatorit e energjisë kërkon shkarkimin e bordit të këtij institucioni. Filmi Zgjoj nuk arriti të futej në nominimet zyrtare për çmimet Oscar. Prej nesër të ndëruar shikues hyjnë në fuqi tarifat e reja të energjisë elektrike. Kjo u bë e ditur nga kryetari i bordit të ZRE-s, Ymer Fejzullahu, në një konferencë për media pas takimit të bordit të ZRE-s. E kemi theksu edhe në raport, besoj që e publikojmë sot, që deri në 800 kWh nuk do të ketë rritje, do të përfitojnë 100% e konsumatorve. Do të thotë në me qëllim të informimit sa më drejt publikut, gjithë konsumatorët, edhe ata që konsumojnë mbi 800, bllokun deri 800 do të marrin ose do faturohen me tarifat ekzistuese pa rritje. Ndërsa për diferencën mbi 800 do të faturohen me tarifën e natës ose tarifën e ulët, rreth 6 centë, tarifën e lartë ose tarifën e ditës që është rreth 12 centë. Prandaj, nëse mbas të kalkulimeve ne kemi prezantuar në raport, ata që konsumojnë ta zonë deri 1000 kWh do të ketë një rritje rreth 10 euro për gjatë muajit në vijim, me safarisht. Vendimi do të aplikohet prej nesër, do të hinë fuqi, dhe konsumator deri me këtë datë do të faturohen me tarifat ekzistuese, ndërsa prej nesër data është sa duket 9 shkurt, do të faturohen me tarifat e reja për bllokun mbi 800. Ndërsa për blokun deri në 800 edhe për as datës 9 do të mbesin tarifat e njëjta për 100% konsumatorë. E pas vendimit të ZRE-s për tarifat e energjisë, në kuvend është zhvilluar debat rreth tarifave të reja të energjisë elektrike. Opozita ka kërkuar shkarkimin e bordit të ZRE-s dhe anulimin e tarifave të vendosura, derisa zhvilluar debat të replika mes deputetëve të opozitës e opozitës. Unë kërkoj nga shefat e grupeve parlamentare që ta trajtojmë këtë çështje me urgjencë dhe të kërkojmë që ky vendim të anulohet sot. Pra pa përfundu kjo seancë, ky vendim i zyrës regulatorit energjisë të përfundoj të anulohet sot. Tashsa po unë njoftuam, pa të drejtë që vendimi i regulatorit është për rritje 800% të energjisë elektrike në vend, dhe kjo do të jetë e papërballueshme për qytetarët e Republikës së Kosovës, kështu që kuvendi duhet të merr iniciativë të futet në pjesën e debatit përmbajtësuar dhe të vijë me rekomandimet sakta për eliminimin e këtij defekti i cili po ndodhet dhe cili ka shkaktuar edhe paknaqësi të mëdha. Vendimi i ZRE-s për shtrajtimin e rrymës është një lajm shumë i keq për qytetarët e Republikës së Kosovës, po vjen në rrethona shumë të vështira kur kemi shtrajtim të gjitha produkteve të konsumit dhe tash ky shtrajtim i rrymës pasi dyshim do të ndikon në përkesimin e situatës sociale për qytetarët e Kosovës, që do duhet të ishte një alarm për Albin Kurtin, kryeministër të Kosovës, për qeverinë dhe për gjithë ne. Zyra regulatorit të energjisë ka hapur periudhën e konsultimeve, e cila ka qenë e hapur për 2 javë. Asnjëri as tjetri grup në procedurë të konsultimeve nuk kanë dërguar në rrugë zyrtare, siç e parashëh ligji mbi regulatorin e energjisë, komentet e tyre në raport me propozimet e zyrës së regulatorit të energjisë. Mu më vjen keq se zonja Kusari nuk e di me vedia apo pa vedie, po vetëm sa shpifi, kur përfshiu lidhjen demokratike të Kosovës në grupin e partive që nuk kanë dorëzu komente në zyrën e regulatorit të energjisë. Zonja Kusari mund ta dokumentoj edhe me dokument të protokolluar. Komentet e lidhjes demokratike të Kosovës kanë shku në zyrën e regulatorit të energjisë, kanë shku në zyrën e kryeministrit, në zyrën e ministrit financave dhe në zyrën e ministres e ekonomisë. Të ndëruar shikues, tani për këtë temë, ne do të flasim drejt për drejt me ekonomistin, njohësin e këtyre zhvillimeve, Safet Gëxhaliu. Zotë Gëxhaliu, përshëndetje nga studio.
Përshëndetje, falënderit për ftesën. Atëherë, në këto momente në studio i dëgjuam deklarimet apo replikat e pozitës dhe opozitës në kuvendin e Kosovës pas një vendimi që ka marrë ZRE-ja për shtrëntimin e rrymës. Ndërkohë, edhe deputetët e pozitës edhe opozitës po japin shifra të ndryshme për atë se sa është rritur në fakt çmimi i energjisë elektrike. Si e keni parë ju gjithë këtë vendim të ZRE-s? Në rëmë parë, duhet të kuptosë që edhe në parlament, po në Kosovë, problemi e energjisë elektrike po analizohet vetëm nga dimenzioni ekonomik dhe social dhe asnjësi nga aspekti emocional. Mund të merrni vëmend çfarë ndjeni ka sot qytetari i Kosovës, ku çdo ditë bombardohet me informacione negative, duke filluar nga kriza mes Ukrainës dhe Rusisë, duke filluar nga kriza energjetike, duke filluar nga kriza e ngritjes së çmimit të naftës, dhe kur kriza i shtohet që në Kosovë shumë më tepër prodhohet politik, se sa agende ekonomike, besoj që qytetarët e Kosovës janë duke u ballafaquar me një terror psiqik, që definitivisht efektet negative do të reflektohen të ardhmen. Është vërtet koha kur duhet përballë vërtetë të qëndrojë vetëm e vërteta. Kosova e ka humbë betejë energjetike në vitin 2006-2007, Kosova në vend që të investojë në zhvillimin e kapaciteteve prodhuse është dorzu para mafis energetike të Ballkanit, por edhe mas shoqërisë civile, dhe sot këtë eksperiment dhe këtë politizim të energetikës po e pagun qytetari i Kosovës, jo vetëm në aspektin ekonomik, jo vetëm në aspektin social, por edhe në aspektin emocional që po anashkalohet si skip. Dhe në këtë drejtim, vetë ngritja e çmimit është një marrë cila do të asidoj aspektin social në Kosovë, nga vetë faktit që Banka Botërore dhe Fondi Monetar në dokumentar kanë lajmëruar që Kosova dhe Shqipëria janë duke ballafaquar me një problem që ka të bëjë me rritjen e varfrisë. Ju po e shihni që vërtet është kriju një aspekt psiqik në Kosovë, ku të rritë më tepër dëshirojnë të largohen se sa të qëndrojnë në Kosovë. E tëra kjo duhet jetë vërtet një sfidë morale që politikantë në Kosovë t'i kthejnë qytetarit, të mendojnë qytetar dhe të punojnë për qytetar. Për ndryshe, vërtet, kjo ngritje e çmimeve do të jetë një varë pa përballuar, sepse kemi rritje të çmimeve, kemi inflacion të importuar, ndërsa pagat pothuajse janë të njëjta që nga e kaluara. Zotri Gërxhaliu, në fakt, a ka mundur që të bëjë shteti diçka më tepër që të mos ndodhë ky shtrejtimi energjisë elektrike, sepse i kemi parë opsionet të cilat i ka dhënë edhe qeveria e Kosovës, duke pasur parasysh krizën energjetike në Kosovë po dhe në vendet e tjera në fakt? Besoj që në Kosovë mungon një dialog i mirëfillt mes institucioneve, sektorit privat dhe qytetarëve, sepse duhet të kuptohet që pas pandemisë COVID-19 bota duhet dhe po ballafaqohet me një pandemi ekonomike. Kjo pandemi ekonomike po e merr do të çmimin e vet, dhe në këtë drejtim është e pamundur që Kosova të jetë e anashkaluar sa i përket krizës energjetike. Vetë fakti që do thotë kompanitë më amerikane kanë ndërprerë hulumtimin e gjetjes së naftës është hapi i parë, e dyta është kriza mes Ukrainës dhe Rusisë, e treta është orientimi drejt energjisë së gjelbër, që vërtet e ka paralizuar botën, sepse është e pamundur të arrijen do thotë të gjitha kërkesat, është një debalans mes kërkesës dhe ofertës, dhe vetëm dy shtete për momentin janë në gjendje që të prodhojnë me potenciale të shumta do thotë derivatet naftës apo edhe resurse tjera, dhe në këtë drejtim besoj që tëra kjo është duke e dëmtuar Kosovën. Është vërtetë që ekspertët kanë paralajmëruar që problemet është shumë më rrugës të evitohen sa të shërohen, po në debatin steril mes pozitës dhe opozitës, ku nuk ka pas propozime konkrete, po vetëm kritika të pa argumentuara dhe pa një dubiozitet, sot jemi këtu ku vërtet qytetarët janë duke u ballafaquar me gjitha këto sfida, por besoj që është koha kur duhet të kemi kujdes. Në Kosovë ka shërbime të shumta sekrete të cilat mos mendohet se a dëshirojnë të mirë në Kosovë, një pakënaqësi sociale mund të keqpërdoret nga të gjithë ata, dhe definitivisht ai kishme qenë kthimin pikën zero i Kosovës, që nuk i bën nder Kosovës dhe qytetarëve saj. Duhet me urgjencë të kemi një gjendje të jashtëzakonshme, duhet me urgjencë të krijohet një fond për të mbështetur qytetarët dhe bizneset, dhe në këtë drejtim të avancohet një dialog ku vërtet qytetari i Kosovës më në fund ta shijojë dorën e shtetit, sepse shkoa për një reagim dhe një veprim konkret. Mirë, zotëri Gërxhaliu, ju falenderoj për këto informacione, shpresoj herën tjetër kur të lidhemi do ta keni një prapavi më adekuate. Sidoqoftë, ju falenderoj shumë që ishit me ne sot.
E ndërkohë të ndruar shikues, lidhur me shtrëngtimin e tarifave të energjisë, për të kënë ka folur njohësi i fushës së energjisë dhe profesori universitar Bedri Dragusha. Do ta ndjekim në vazhdim intervistën e realizuar nga gazetaria Djellza Aslanaj. E për diskutuar lidhur me tarifat e reja të energjisë elektrike, të ftuar në studio kemi njohësin e fushës së energjisë dhe profesorin universitar Bedri Dragusha. Zoti Dragusha, faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. Zoti Dragusha, si versoni tarifat e reja të vendosura nga zyra e regulatorit të energjisë? Po, nëse analizum, fillimisht mund të them se nuk i kemi saksisht raportin e zyrës regulatorit të energjisë, mirë për në bazë të informacioneve të para, çmimi i energjisë mbi 800 kWh është rritë për rrëth 100%, manën më shtrajnë se sa diri më tani që kemi posëshme. Pra, kemi 100% rritje të tarifave të energjisë elektrike? Po, mbi 800 kWh për... Dere 100 kWh nuk ka rritje të... Dere në 800 kWh, raportet e para të regojnë se nuk do të ketë rritje për asë një konsumator, po mbi 800 kWh do të ketë rritje dikon rrëth 100%. Si do të funksionojnë, Zoti Dragusha, këto blok tarifa? Sepse duket edhe për ne, por edhe për qytetarët ende e pa qartë, le themi. Në fakt është akoma e pa qartë çështja e blok tarife, sepse nuk është e specifikuar sakt se sa kilovator duhet t'i takojnë tarife së lartë dhe tarife së holt, flasë për 800 kilovat, deri në 800 kilovator. Do t'jete pak qartë edhe kjo për konsumatorit për momentin, por... Shpresojmë që zyra regulatorit do të sqaroj këtë çështjen në ditët në vijim. Para se të merre vendimi, në ZRE janë dërguar disa rekomandime nga gjitha, nga shumë palë, le të themi. Sipas jush, Zoti Dragusha, cila do të ishte zgjidhja më e mirë edhe për qytetarët, edhe për ZRE? Po, fillimisht mund të themi se para vitit të ri, dikon në nëntor, dhjetor, KESCO kanë dërguar kërkesë në zyrën e regulatorit energjisë që tarifat e reja ose për një shqyrtim të parakoshëm të tarifave ndikon me kërkesë për rritje të çmimit rreth 7%. Mirë po, faktikisht në muajnë dhjetor patëm shumë munges të energjisë, gjithandej Evropës dhe botës, Evropës më themi, kështu që tarif me kalimin e kohës u rritën ambicjet, edhe të kecit e keskës që në raportin e ty në mund të që kam lexuar edhe unë, ka qenë kërkesa që të rriten tarifa dikon për 27%, bazuar në kërkesin e kecit që është për edhe në rritjen e tarifave që kam, vendimin që kam marrë sot ZRE-ja, më thonë është rritë dikon bi 53% tarifat e energjisë me vendim të ZRE-s. Pa si bje kjo për të kuptu edhe me lejtë të qytetartë e vendit tonë? Po, thjesht kjo në faktikisht tarifat sot për sot, bazuar në vendimin e ZRE-s, janë rritë thashtë dhe rreth 100%. Kërkesa e kecit ka qenë dikon rreth... Është rritur tarifa në 100% vetëm për ata që konsumojnë më shumë se 800 kW? Jo, po. Ashtu është, ata të cilët konsumojnë më tepër se 800 kWh, sepse pjesën tjetër, në fakt, është të thënë se do të ambuloj qeveria, të cilën vendimin e para 2-3 ditë, janë darë dikon rreth 90 milion euro, që do të ambuloj pro qeveria këtë pjesë të konsumit e energjisë. Vendimi që u morë sot, hynë në fuqi nga nesër, dhe do të vlerë realisht deri në marsin e vitit të ardhshëm. Tash, Zoti Dragusha, sa janë gjasat që në vitin e ardhshëm tarifat të kthehen në si që kanë qenë, ose qëfar mund të presim në vitin e ardhshëm? Unë fillimisht të kësha thonë se si do të... ZRE-ja ka marrë një vendim të cilin Kjeci dhe Kesko nuk e kam bërë një shkëputje, faktikisht, sepse nesër nuk mund të... Ligjërisht po? Ligjërisht po. Por konsumin e energjisë nuk mund të ndërprejmë ne, asët, edhe nesër me logarit me tarif të lartë, sepse dohet lexohet se cila matës e energjisë elektrike në vend që bëhet një shkëputje e tillë. Edhe për një periudhë brenda 24 orë, mund të them lirisht që është pa mundshme. Mos koordinim
në mes të asaj që po, është thënë dhe do duhet të bëjë ligjërisht, por që... Sigurisht që do duhet tarifa, ose të thuhet që tarifa plotësisht hyn në fuqi me faturën e muajit shkurt, ose me faturën e muajit mars. Ndërsa sa i përket pyetjes suaj, se do të ketë gjasa që pas një viti çmimi të kthehet në gjendjen e mëpashme, ose në gjendjen e djeshme, jo të sotme, fatkeqësisht mund t'ju them që jo, sepse... Jo, pra, ne nuk mund të presim jo, që në vitin ardhshëm do të mund të... Unë nuk pres, edhe nuk besoj se do të ketë zbritje të çmimit të energjisë pas në vitin ardhshëm. A mund të ketë rritje? Nuk përjashtohet, nuk përjashtohet edhe kjo, se mund të ketë rritje varësisht prej kërkesës për energji. Kosova nuk i mbulon nevojat, posaçërisht dimnit, për bazë të kërkesës për energji, prandaj edhe mund të pritet që edhe të ketë rritje. A do të shkonte vendi në një kolaps, le të themi, zoti Dragusha, nëse realisht do të ketë rritje, sepse për shumë nga ne edhe këto tarifat e reja janë të papërballueshme. Po, kjo do të rritja e çmimit të energjisë është një rritje e çmimeve tjetër, një zinxhir i shumë produkteve ushqimore, edhe besoj që për fat keq shumë qytetarë do t'i keqësohet situata edhe ekonomike, posaçërisht në sezonin e dimrit, të cilët thënë të drejtën nuk kanë as mundësi zgjedhje. Domthonë shumë qytetarë që ngrohen me energji elektrike nuk kanë ndonjë, nuk ju ofrohet ndonjë mundësi që të kenë burime tjera për ngrohje. A ka Kosova mundësi për ndërtimin e kapaciteteve treja gjenuse, zoti Dragusha? Kosova ka kapacitet, mundësi të mëdha për ndërtimin e kapaciteteve treja gjenuse dhe në bazë të studimeve paraprake Kosovës i duhen gjithsesi ndërtim të kapaciteteve treja gjenuse, sepse Kosova posaçërisht gjatë dimnit nuk i mbulon kërkesat për energji elektrike, më themi, por edhe termike, sepse një pjesë e madhe e qytetarëve energjinë elektrike e përdorin për ngrohje. Fatkeqësisht, deri më tani kemi dështu në ndërtimin e kapaciteteve treja, edhe kapacitetet aktuale janë mjaft të vjetra, kështu që... Cilat janë mundësitë e vendit për shfrytëzimin e burimeve të rritë për të rritëshme të energjisë? Kosova, fatkeqësisht, mund të është e varfër sa i përket burimeve të përtrishme të energjisë. Për momentin, mund të themi që maksimalisht është duke u mundu që investitorët privat të investojnë në kapacitet të reja gjeneruse nga burimeve të përtrishme, si nga fotovoltaiket dhe nga era. Uji mund të themi që vetëm i kemi mbulu të gjitha lëmenjë në çdo aspekt për me gjeneru ose për me pas një mundësi që të gjenerohet energji nga uji. Shpresojmë që kërkesat tona për energji posaçërisht elektrike të zvoglohen pak dhe të bëjmë një zgjidhje në aspektin posaçërisht qyteteve të mëdha që të ndërtohen kapacitetet për ngroje qendrore. E sa ka mundësi, zoti Dragusha, Kosova të heqë dorë nga qymyri, për shembull, si burim kryesor aktual për prodhimin e energjisë? Për momentin mundësit janë thuja zero, sepse nëse marim parasysh se për moment në Kosovë, tani për tani kemi vetëm, nuk kemi ndonjë industri të zhvilluar. Rritja e konsumit të energjisë gjatë dimnit bëhet për shkak të kërkesës për ngrohje, dhe nëse dëshirëm që të kemi rritje të ekonomisë, atëherë sigurisht që kapacitetet e ekzistuese nuk do të mërëfnën kursesi, për një zhvillim të qëndrushëm në Kosovë. Do të flasim tash pak edhe për eficiencën e energjisë elektrike. Qeveria Kosovës e ka hartu një manual, duke ju sugjeru qytetarëve format e eficiencës së energjisë. A është e mjaftueshme një gjë e tillë, zoti Dragusha? Po, vetëm manuali nuk është e mjaftueshëm. Manuali mund të themi është një letër ose një mënyrë e... Po, mënyrë, përse si me kursy energjinë, mirë, po nëse nuk ka subvencionin nga shteti, është thuja se e kutë. Eficienca energjisë është subvencionua nga shumë shtete,
Ne, për momentin, ne kemi fondin për eficiencë të energjisë, i cili ndihmon vetëm ndërtesave publike të nivelit komunal, për jo edhe qytetarve. Mund themi se janë disa projekte që financohen nga MCC-ja, që do t'ju ndihmonin qytetarë, mirë po nëse e marrëm çmimet aktuale të pumpave termike, për marrë një shembull, janë mjaft larta për qytetarët tonë, edhe nëse e paguën vetëm 50% të saj. A është një program i mirëfillt ky që a ka realisht Kosova një program të mirëfillt të eficiencës? Po, programet ekzistojnë, nuk mund themi që nuk kemi program të mirëfillt, mirë po janë mungesë financat, sepse nëse nuk ka përkraje subvencione për qytetarët, jo për ndërtesat publike, qeveritare dhe aty në komunale, atëherë qytetarët në fakt nuk përfitojnë asgjë në këtë aspekt. Pra, përfitimet aktuale më të mëdha i kanë objektet qeveritare qendrore dhe lokale. Pra, jemi në minutat e fundit të kësaj interviste, zotë Dragusha. Mënyra më e mirë, pra, po thoni që gjithë qytetarët një lloj apeli, ndoshta që të kursejmë sa më shumë energji elektrike, në mënyrë që mos paguajmë faturat larta. Gjithsesi, një apel që mundësisht të shfrytëzohet edhe sa më shumë tarifa e ulët, megjithatë edhe pse është e rritur tash me çmimin e ri dikon 100%, megjithatë është shumë më lirë se sa nëse përdoret energji elektrike gjatë ditës, posaçërisht nëse përdoret për ngrohje, pra mundësisht sa më shumë që të është e mundur të kursejet energjia. Zotë Dragusha, faleminderit për kohën dhe për intervistën. Faleminderit për ftesën. Kuvendi ka miratuar rezolutën e propozuar nga AAK-ja lidhur me pagat në sektorin publik, ku është kërkuar nga qeveria që të mos ketë zvoglim të koeficientit dhe sjellje në sa më të shpejtë ligjit për paga në kuvend. Në mesin e 23 vendimeve të tjera, ligjvënësit kanë miratuar edhe projekt ligjin për tregtin me produkte të naftës, si dhe projekt ligjin për tregtime jashtë. Deputetët kanë miratuar edhe rekomandimin e Komisionit Ndërministror për Investime Strategjike për dhënien e statusit investitor strategjik kompanisë Kosmonte Foods. Ministria e Tregtisë Rozeta Hajdari tha se përmes këtij vendimi do të ketë një investim mbi 11 milion euro dhe punësim të rreth 300 personave. E deputetja e kuvendit Duda Balje ka reaguar pas publikimit të shpenzimeve të derivateve për deputetët. Ajo i ka kërkuar kryeparlamentarit Gleukën Njufca që të dalë me shpjegim publik në emër të deputetëve për shpenzimet të udhëtimit. Për hir të parë që kur jam bërë deputete këtij vendi, ndihem shumë keq sepse në 3 ditët e fundit kam pasur mbi 280 telefonata nga mediat, çdo qytetar tjetër që më kalonte në rrugë thoshte emrin naftë në formën e kontekstit të ndryshme, ka shkruar Balje në Facebook. Ndërkohë Kuvendi i Kosovës sot ka publikuar shpenzimet e udhëtimit të deputetëve për periudhën 2011-2021, duke sqaruar se kompenzimi shpenzimeve të deputetëve është bërë në bazë të vendimit të kryetarit kuvendit në vitin 2011. Kryeprokurori i shtetit Aleksandër Lumezi, i shoqëruar nga kryeprokurori i prokurorisë themelore në Prishtinë Kujtim Unishi, ka pritur në takim kryetarin e ri të bordit të radiotelevizionit të Kosovës Besnik Boletini, së bashku me disa anëtarë të këtij bordi si dhe ushtruesin e detyrës së drejtorit përgjithshëm Shkumbina Mexhekaj. Gjatë këtij takimi kryeprokurori Lumezi shprehu gatishmërinë institucionale për të bashkëpunuar me bordin e ri të RTK-s dhe me ushtruesin e detyrës së drejtorit përgjithshëm në adresimin e gjithë shqetësimeve lidhur me çfarëdo shkelje eventuale ligjore që mund të ketë ndodhur në RTK, thuhet në njoftim. Po ashtu, palët patën diskutime konstruktive dhe konkrete për intensifikimin e bashkëpunimit ndërinstitucional. Ministri i Kulturës Hajrullah Çeku ka reaguar ndaj ambasadori gjerman John Rode lidhur me shtëpinë e Gjafer Devës në Mitrovicë. Çeku ka thënë se restaurimi i monumenteve bëhet për të shërbyer komunitetit, jo për revizionizëm historik apo rehabilitim figurash. Sipas tij, monumenti është pronë publike, ka vlera të mëdha estetike dhe për nga tipologjia e ndërtimit paraqet ndër shembujt e parë në Kosovë të kalimit në arkitekturën moderne evropiane. Ndaj këtij vendimi të ministrit
Ministrisë ka reaguar ambasadori gjerman në Kosovë Jörg Rode, i cili ka thënë se është kundër restaurimit të këtij objekti. Në këtë çështje është përfshirë edhe ish-ministri i jashtëm Begjet Pacolli, i cili tha se shtëpia Gjafer Devës duhet të vlerësohet nga historianet e jo nga ata që nuk flasin kur për krimet e komunizmit ndaj shqiptarve. Edhe Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut ka reaguar duke e cilësuar si të pa drejt dhe të pa pranueshëm të pengohet restaurimi shtëpisë Gjafer Devës në Mitrovicë, sepse në këtë mënyrë, sipas tij, po mohohet një pjesë trashëgimisë arkitektonike, kulturore dhe historisë së shqiptarve si pjesë pandashme e të drejtave të njeriut, thuhet ndër të tjera në reagim. Edicionin e vazhdojmë informacione nga kultura. Kosova nuk ka arritur të hyjë në rrethin e ngushtë në nominimet për çmimet Oscar, por filmi Zgjoj ka bërë histori. Kosova për herë të parë me filmin Zgjoj ishte në listën e ngushtë me gjasa reale për të siguruar një nominim. Zgjoj me regji të Blerta Bashollit rrëfen historinë e Farijes, e cila pas luftës ngelje vetme me dy fëmijët. Në përpjekje të përmbijetesin në vetme në Kosovën e pas luftës, ajo u bashkua me disa gra të tjera të fshatit që kishin mbetur të dhe kryuan kooperativën bujqësore Krusha. Ndërkohë, ceremonia 94 të çmimit Oscar do të mbahet më 27 mars të vitit 2022. Pavarësisht se filmi kosovar Zgjoj i Blerta Bashollit nuk arriti të nominohet për çmimet Oscar, ky film ka bërë histori duke u klasifikuar në mesin e 15 filmave më të mirë në kategorinë e filmit ndërkombëtar. Ekipi i filmit sot ishin bashkë teksa u shpallën nominimet për ceremoninë që do të mbahet më 27 mars. Do ta ndjekim në vazhdim materialin e përgatitur nga ato momente dhe me këtë material do ta përmbyllim për sot dimashin e ditës. Blerta, edhe pse nuk hyri mbrana pasqes, megjithatë ishte një rrugtim i jashtëzakonshëm i filmit Zgjoj. Na tregoj pak për gjithë këtë rrugtimin, si ishte për juve. Unë mendoj që ka qenë një rrugtim i jashtëzakonshëm, por të qenë sinqert, tash tem kemi zonë momenti kur nuk u nominume, normalisht e kemi pritë edhe këtë pjesë, edhe pse është shumë vështirë me hyrë në Oscar, po filmi Zgjoj ka pasur një rrugtim shumë të mirë. Edhe gjatë për fat mirë, sepse për gjatë një viti ne kemi arrit me tu në shumë festivale, edhe tash kam e shku në festivalin mujnë shkurt e në mujnë mars, kështu që ndoshta edhe shpesh edhe për te i pritjeve tona ka arrit sukses. Kemi pas reagime tjerë zakonshme pe i publikut, fillimisht e fillum me disa shfaqe virtuale që pak na mungoj ke prezenca e audiencës, po diku prej qeshorit të vitit 2021, kemi qenë prezente edhe në Prishtinë, edhe në shumë festivale tjera me audiencë fizikisht dhe ka qenë një ndjenjë jashtëzakonshme me pa një reagim ndaj një filmit Kosovës për se cilin aspekt, në fakt, si për aspektin e grave të fuqishme, si për aspektin e filmbërjes, si për aspektin e aktrimit, për çdo aspekt tjetër, njerëzit kanë pas reagime shumë pozitive, e shpesherë edhe na kanë falenderu që kemi trajtu një temë tillë dhe që kemi tregu një pjesë të historisë tonë përmes këtij filmi. Qofshin ata publik shqiptar që na kanë mbështetur gjithkohon botë ku jena shku, për çka dhe i falenderoj shumë, si ata në Kosovë, si ata jashtë Kosovës, mirë po dhe audienca e huaj e ka pritë shumë mirë filmin edhe për fatë mirë dhe jemi shpërblu në shumë festivalin. A mund të themi që filmi Zgjoj është një të quaj shtys për juve për një punë edhe ma shumë edhe me vullnet matë madhë? Normalisht, se cili film është i ka sfidat e veta dhe është kogja fështirë më realizue, sidomos kër është filmi i parë. Edhe në filmin e parë i jep krejt shka i ki, po në dytin e ki pak fështirë, ma ndej mu mbledhë nëse i parë nuk ta jep një motivim sa do të vogël për me vazhdu në filmin tjetër, sepse të ne për kundër faktit që qendra kinematografikën dhe vitet e fundit ka bo një pun tjarë zakonshme dhe ka përzgjith projekte kualitative, ato krejt po të regojnë sukses, jo vetë në filmi Zgjoj, po gati se cili film që financohet për qendrës kinematografike, po të regon sukses tjerë zakon shumë ndërkombëtarisht, atëherë kure mirë po me gjithate kanë një farë bugjeti shumë dvogël që të mbështesin, sepse nuk kanë mundësi ma shumë, por fatë mirë kemi shpresa që po rritët edhe ministri ka premtu me u rritë bugjeti, unë menoj që du të mu rritë shumë a shumë, menoj që du me prodhu shumë a shumë, sepse pasaj edhe ki motive, vimin e pare shtu në dyqysh dhe kuraj ka sukses, mande i dyti është edhe balet me u financu, sepse na ta shvesh kemi ngritë fonde për projektin e dyti dhe endër asë nuk kemi aplikun Kosovë,
Mirë po tash ka interesime dhe për shteteve tjera dhe i ki burimet shumë atleta për financim të filmit dujt. Që që në shumë aspekte është më motivim edhe artistik edhe moral për me mujt me vazhdu në dytin, po pa, mandej edhe rrugën e ki shumë atleta. Ylli, ishte një rrugtim i jashtë zakonshëm i filmit Zgjoj. Për kontrazi, edhe pse nuk është nominuar Mrena Peshqes për Oscar, me gjithat një sukses i jashtë zakonshëm. Si e shet gjithë këtë farë rrugtimin të bëhem? Po, është një rrugtim shumë që nga bën krenar edhe ka pas një rrugtim shumë interesant, jashtë zakonshëm, historik edhe shumë sukses shumë. Prej ditës parë, kërë kemi pas premierën botërore në Sundance, që ka dalë si fitusi 3 çmimeve dhe ka bo histori, është filmi parë në histori të Sundance që ka fitu 3 çmimet, ka qenë jashtë zakonshëm. Po dhe pastaj ka pas shumë çmime tjera në për festivale, po që am ka bo shumë krenar këtë film, është që ka rritë edhe një distribuim shumë gjonë. Filmi do shihet në kinemate mbi 50 veneve të botës, pra është një film që do shihet shumë edhe në fund fundit filmi bëhet për shikues, kështu që jemi shumë krenar për gjithë këtë rrugëtim. Sot e pritëm edhe nominimin, kemi punu shumë në këtë rrugë, edhe po vetë hyrja në 15 që në dërë 15 filmat më të mirë në botë ka qenë një sukses në vete. Nuk ndodhi nominimi, po që shpojtë kinematografia kosovare edhe qëfar filma po prodhën, definitivisht vëqvonim se pështim s'ka, kështë që ka me ardhë Kosovë shumë shpejt. Ishte konkurencë e fort ndër me këtyne 15 filmave, si e ke pa? Po, definitivisht shumë kritik të filmit, po dhe gazetat një ura në përbote, kanë cikë që është viti me konkurencën matë ma dhe ka pas emra shumë dhajtë që është Sorrentino, që ka pas edhe Netflixin mrapa, El Faradi që veç ka fitu 2 Oscars, Fli, një film që jarë zakonëshëm, ka qenë konkurencë jarë zakonëshëm. Shumë kritikë filmit e kanë tonë edhe kanë cikë edhe filmin tonë Hive edhe 2 filma tjerë që në vitet normale nuk ishë pas kur farë problemi më nominu. Po këtë vetë ka qenë konkurencë, ka pas emrat mlaj, ka pas distributorë, shtëpi filmike, shumë dhaja, mrapa, edhe nuk u nominu. Suksese për hera tjera. Ishte një përjetim edhe një rrugëtim jashtë zakonshëm për kinematografin kosovare. Juve si qendrë kinematografike, si e kene pa gjithë këtë farë rrugëtimi dheri sot? Po kjo ka qenë një gëzimi madhë që prej fitores në Sundance, prej 3 çmimeve kryesore. Zgjoj bërë historinë Sundance, mas pari, shpërblye me më shumë çmime se sa asnjë film më parë në Sundance. Pastaj kishim çmimet në Poloni, në Spanjë, etj. Domethënë u bë një numër i mbi 25 çmimeve, nëse zgaboj. Do të thotë është një prej filmave që ka bërë më së shumti buje dhe vjen prej një shteti që është i vogël, me një standard të vogël të jetesës, po që kemi shumë storje dhe shumë talent dhe shumë filmbërës. Në kontekst botëror, ne jemi, e tash me këtë kolmë me Zgjojnë, jemi temë diskutimi në qarqet botërore të kinematografisë për suksesin që i kemi arrit, e posaçërisht me një buxhet shumë të vogël që i kemi pas deri tash. Normalisht dëshira e madhe që Zgjoj të nominoj sot ka qenë prezent në gjithë neve. Mirë po ky sukses t'jesh në filmat, në 15 filmat ma të rëndësishëm edhe më të mirë të vitit në botë, është një sukses jashtë zakonshëm. E posaçërisht edhe aspekti tjetër për vetë rolin që e ka ky film. Jemi në një kontekst global politik ku storjet e tilla, të fatit ton kolektiv edhe storjet, jo vetëm direkte të luftës, po edhe të sfidave të pas luftës, edhe që prekin tema ndishme edhe të kulturës, janë shumë të rëndësishme të tregohen, të shihen edhe prej nesh, e Zgjoje edhe për ne si Kosovë, është njëri ndër filmat që e luan shumë mirë atë rolin e shërimit kolektiv në këtë rast, dhe ka mesazhe shumë të fuqishme, edhe kjo ana e suksesit ti edhe ndërkombëtarisht
ka qenë një gëzim i madh, sepse na ka bu krenar. Edhe përveç asaj e ka lujtë edhe kjo që po e themi në vazhdimësi rolin e diplomacisë kulturore, në këtë rast si sporti, po në këtë rast filmi, po sa qërështë këto dy vitet e fundit, ka pas një rol jashtë zakonshëm për neve si shtet që ende kemi nevoj për njohje. Hey.